أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nisim emrin Allahu Gjeleshanuhu, falenderimet janë për Allahu, paqja dhe begatia e Zotit janë për profetin ton, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët e sinqert, të cilët mundohen të ndjekin rrugën e tyre, hap pas hapi deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Neve kemi nisë disa mësime, disa tema, si që folëm edhe herën e kalume, që kanë bëjmë për diçka që është shenjë, për diçka që është jo si që duhem neve, po ashtu si që ka caktu Allahu Gjeleshanu. Njerëzit janë të lirë njëtën e tyre që të zjedhin. Do të vëprejnë mirë, apo do të vëprejnë keqë. Do të duan dikë, apo do të urejnë. Kurse neve, feja jone madhe, na ka mësuar se dashuria nuk është çështje që na kalon neve Allahu Xhelashanu, domethënë me zgjedh, edhe është diçka mbah e lejuar don apo nuk don dikë. Na ka mësuar neve që dashuria për muslimanin, dashuria për njëri tjetrin është obligim, është detyrë, është e zbritme prej Allahu Xhelashanu. Duke qenë se është diçka hyjnore që e ka zbrit i madhi Zot, atëherë neve duhet të kemi shumë kujdes, duhet të jemi të kujdesshëm për gjërat që veprojmë njëri tjetrin dhe bëjmë njëri tjetrin, se mos tancionojmë këtë gjë. Thamë edhe herën e kaluar, kjo është me të gjithë dobësitë tona, me të gjithë defektet, po neve i themi këto gjëra se njeriu duke përkujtuar mundohet të përmirësoj vetë në vetë, të përmirësoj të tjerët sa ka mundësi. Kur Allahu Xhaleshanu urdhëroi që neve të adumë njën e tjetërin. Indaloj gjithashtu që dhe gjithë arsyet edhe shkaket që qëjnë përqarje. E unë po ju them se prej gjërave dhe cilat qëjnë në përqarje njerëzit sot, jaja sot që flasim neve, me këtë krizë ekonomike, me këtë ngushticë, me këto, në të mblidhen halët problemet, është dashuria për dynjan. Dashuria për dynjan. Për robit i bëhet dynjaja e dashur, të gjithë njerëzit kanë dëshirë me mos të mira materiale. Dikush do që të fitoj më shumë, është ambicie normale të njëri. Po që dashuria për dynjën dhe për mallin të bëhet më shumë se sa ti të dush vllai musliman, pra me kuptimin që ti ta dush me dhënë pasurinë në hakun e tjetrit, duke e përshkuar tjetrin, duke e shkel tjetrin, duke u prish me tjetrin, kjo është ndaluar tek feja islame. Këtë gjë e bëjnë ata cilët duke kuptojnë realitetin. Kur kanë bërë Nuhun a.s., Nuhu a.s. dihet ka jetuar rreth 1000 vjet. 950 vjet vetëm thirrte njerëzit në rrugën e Allahut. 950 vjet vetëm bote dava thirrte njerëzit në rrugën e Allahut. Kur kanë pyetë i kanë thonë në fund të jetës vet, si t'u duk dynjaja? Si t'u duk dynjaja? Ka thonë, vallahi, ka thonë, duket thot e ngjashme me një shtëpi e cila ka dy dyrë, hyte një në derë dhe delë të tjera tjetër. Dhe thotë, mu thot, po e shoh vetën, thot, se jam të dera, ku jam duke dalë. Atëherë, që ta afrojmë një qikë ma afër njërë. Unë sot jam 34 vjeqë. Jemi këtu vezër që jam 50 e ca, jam 60 e ca. Po për zotin me për gjithë se cili prej nesh, ja sot me përdun që jam 34 dhe vlezit që jam 50 ca ose 60 ca që jam më, bile ka dhe më 30 e sakaq, pyte si tu ka duk të jetë a kësaj botë, dhe më thamë. Shifën edhe me i vështrim, shht, i duket si më ka artë dita sot me. Edhe po të them vla i, nuk i sigur se sa do jetosh prapa, do jetosh për gjata, po vetëm ka që ta ka caku Allahu Gjeleshanu. Prandaj Imam Ahmed ibn Hanbel, rahimahullah, Zotë i mëshirov, që thotë, subhanallah, thotë, ajëbën, një dunja, thotë, që di, thotë, me këtë jetë, thotë, që di, thotë, jam mënu me kuptu, thotë,
çudi thot me këtë jetë. Ja duke ne kështu bashkë me fëmijë thot me gra thot, pra me familjen thot, veç kur thot në moment ndahesh ti thot për aty ne thot ti kënej në botën tjetër dhe ato ngjelen në komën e dynjës, ose ato në botën tjetër ti ngjelesh në dynjë. Subhanallah. Çfarë dëshëm neve me thonë me këtë? Neve dëshëm me thonë me këtë se njerëzit sot për dynjë janë dalë me fisin. Për i tokë, për i bronë, për i pasuri, për i gjë, për i grusht me lekë. Njerëzit sot për dynjë janë dalë me njerëzit e dashur dhe njerëzit e afër. Njerëzit sot për dynjë kanë lënë namazin. Njerëzit sot për dynjë kanë lënë mazdore Allahun edhe librin e Allahut. Njerëzit sot për dynjë ju ka bërë sprovë, e janë larguar edhe nga feja me Islamin. Dashuria për dynjan, për këtë që neve themi që sot me sekonda i e, pastaj shkëputesh, kjo ty vllajim, ndërkohë që ne kemi obligim me punu me u përpjek në halal, po them që mos ta kaloj pra që ti të shkosh në mëkate dhe të shkosh të prishesh edhe dashurinë dhe vllazërinë që kemi me vëllezërit edhe me motrat e tuja muslimane. Kjo është ajo e cila nuk duhet që të jetë. Gjithashtu, një nga ilaçet e bukura dhe nga gjonat e bukura që neve na udhëzon feja jonë është me përkujtu vdekjen, me përkujtu momentin e vdekjes. Më rastisi, isha me i xhenazë para ca ditësh, kishte plot njerëz, shumë njerëz. Po për Zotin, kush ka qenë xhenazë se të gjithë në rrot, e shef atë xhenazën aty, mund këtë qenë njëri i devotshëm, po mund këtë qenë edhe njëri i prish, pa ka shambull më të mirë për neve, se sa vetëm një arkivoj, aty edhe asë i gjonë nuk kam me vetë. Aji, ndërkohë aji mund këtë shku në përgjyqe, aji mund këtë bë hasa, mund këtë vra, mund këtë prejë, mund këtë hynë hangë njerës, vetëm për të njohë, vetëm për prona. Allah u gjelë e shamu për ti në jemë njeve nga i shamu, liko dhe filoni, liko dhe filoni, asë i gjonë nuk mërë me vetë. Leja ka në mojë dhe kur dalësh, para Allah u gjelë e shamu mu, ti pastaj, je prish me gjithë dynjon haqet e gjithë dhe i gjenë kuriz, e përqa për i pasuri që ti nuk e merë me vete, pra dhe nuk bëndëmi para Allahu Gjeleshanu. Për para, kur thoshte profeti Alei Salatu Selam të rekote për engjëllin e vdekjes, engjëllin e vdekjes, se të dalin të tym këtë tema jonë, si që kemi thoni, kemi tema të shkutra që të banë. Kur fliste për engjëllin e vdekjes, që ka një engjëll i cili njeri u kur është për mirë, i vjen formën më të bukur, dhe me parfume prej xhenetit, me qefina prej xhenetit. E është një engjëll i vdekjes që ai që ka qenë vepër keq i vjen me formën më të keqe që e ka dëshiruar ai. E kuptoni në momentin e vdekjes njeriu që ka nevojë për i mysh dhe për i përgzim, ka nevojë për i mbështetje, se nuk e di, është moment transferimi që ti nga kjo botë të ikësh për botën tjetër. Domethënë jeni emocione shumë të mëdha përveç sikletit që të ka zonë ty shtratin e vdekjes, ti jenë momentin e vdekjes prend të shi qatë nodhi me ty. A ishim neve në barkun e nonës. Ishim barkun e nonës. E njëri u del nga barku i nonës, nga një bot komplet, nga një bot tjetër komplet. Del për këtë jetë. E në momentin e parë, jepët e të qamën e parë, dhe më thonë. Që mi e këtë thonë, pa nuk e tha të qamën e parë, atëherë i vidë, dhe më thëmë që fëmija nuk është në regu, se kemi edhe ne i vlatë të këtë të prezentë Allahot. Nuk të hymë të fusha mjekësisë. E rëndësishme është diçka. Në momentin që fëmija që asit shkolezoja tek një studim, thuhet nga transformimi nga një bot që del në bot tjetër, komplet që fillojnë punën gjithë organet, si kur gre automatin, pra që del në një bot tjetër, fillon me frymë, me rajër sa ty, në barku në nonës i ka në përmjet nonës, në përmjet kërtizës. Pra ndodh një transformim komplet edhe ka një dhimbje fëmija, thonë, si mas studimeve, ka një dhimbje fëmija, që është dhimbje më modhe që mund nina i herobi pra një jetën e vetë. Edhe filloj qatë, hynë jetën. Edhe thonë, kjo thonë, është faza që dhe nga i botë në botën tjetër. O dhajim, mu më kujtu direkt jetë varit, robi nga kjo jetë shkon varë dhe nga varë del për një jetën tjetër. Si me nëndi se ka për të kalu kollaj kjo fazë dhe më thonë nga kjo botë për varë edhe nga varë për një jetën tjetër, kujto se ka për të shkon, ka për qenë kollaj fare. E në momentin që njëri është duke vdekë që prep në i mështetit, në i diçka dhe më thonë që
t'japin zemër dikushës, t'japin mështetje dikushës, hësë e masu përbohet mirë prapë. E këto, në bitë gjithë, thënë këto, të shofësh edhe e gjithë dhe degës, se të vjen në i formë të të mërshme, imaginat që ka përgatit Allahu Gjeleshanu për vepër keqe. Në momentin një profeti a.s. nga mi të regodhe besimtarve për këtë engjull kaq të madh, që është për engjëve më të mëdhej që ka kriju Allahu Gjeleshanu më madhështor edhe më të rëndësishëm, dikush prej mushrikëve filloi duke u tallur. Tha, me që vika ky engjëll i vdekjes, tha, atëherë tha, unë tha, po i kitë ndërtoj i kështia, tha, gjithë pasurinë kam për të harxhu, tha, dhe shkri gjithë pasurinë time, të bëj i kështia, tha, të fortifikuar me thotë, që kur të vijë engjëlli i vdekjes, po s'ken se kam me hyrë. E Allahu Gjeleshanu zbriti ajetin, ejnë ma të kunu ju dërikumul mëutu, walau kuntum fi burujin mushajjede. Kudoj që të jeni juve të ju arri vdekja edhe në qofë se jeni në kështjela, të rujtme dhe të fortifiku me mirë. Lodhu sa të dush bëhin, vdekja është hapë. Pra ndaj, djetarët e islamin, si që thot Sufjan e Theuri, Rahim Allah, Zotë jem shirof, thot, Wallahi, Wallahi, thot, pa arrit e 60, thot, dhe Allah u gjeneshan, se rogën në të shkëputet dhe mëshpe, a i që arrit 60, thot, hap, pun në alej, thot, e ka hak, thot, e ka me hak, thot, me bo gati që finat. Më përgatit. Pse e bom ne me këtyre dhe këtë parantez? Lajim, a i që jeto me ndjenjen, se do vdesi do shkoj kja Allah u gjeneshan, nuk ka komu më prish një njerësit, po do rritë, i respektoj, do i dujt, dhe zë të vetë, po do i gustjeshe, po do i japi selam, po do munot, mos me i hynha, a i cili jeto me këtë ndjenjë, pra, edhe faktikisht, ashtu i jemi neve, jemi që do shkëputemi nga kjo botë, mund është pra dhe qenë njëri që i t'i kalo kufin edhe me i hy në hakë në tjerëve. A i cili kujton ditëm që do dali për Allah u Gjeleshanu është njëri që falë, se njerëzit nga natyra e nga pimtarë, unë i hy në hakë dikujt, ti i hy në hakë dikujt tjetër, ti i hy në hakë dikujt tjetër, rëndësishë më është kërë kuptën nga bimit, kërkaj falje. Pastaj, në qofë se vaj jo të vje me kërku falje, rëndësishë më është që se e ka me sinceritet, t'ja japësh falje. Sa ato që falin i falë vetë Allahu Gjellë e Gjellani. Ka ndodhë në kohën e sahabëve. Profeti Ali Sallatu Selam ka qenë shembulli më i lartë, se në momentin që hyri triumfus në Mekë me ushtri 10.000 vet, kishte ndorë që ato që e këshin persekutu, ato që e këshin ndjek me e vra, ato që doshin me e fikë farë, me e fshin nga faqja dheu, me e fshin atë e bashkë me Islamin, kishte ndorë që sot erdhi dita mi i shkelë me kompë, po besimtari nuk është kështu. E kush Muhammed Mustafaj Ali Sallatu Selam, atër që i thot, idhë dhe bufen të mund të ula ka shroni, thot se jeni të lirë, thot, nuk keni ma si gjoke Muhammed Mustafaj Ali Sallatu Selam. Ka ndodhë që në kohën e sahabëve, si që përmen imam ibn Kethiri, thot, Abdullah ibn Zubejri thot, kishte një parcej tokë, bache. E kishte afër me bachen e Muavijes, Muavija ibn Abi Sufjan. Në ditë Muavija ishte i pari muslimanëve. Vinë punëtorët e Muavijes dhe pa dashje hynte bachja e ibn Zubejrit, si duke të pa e vonë re ose duke e vonë re, me dashje pa dashje, hynë edhe i bonë domë. Kur vjen ibn Zubejrit, i shef, do me thonë që kishte nëthë që është akshua dhe kishin hynë haki, kishin shkek pa drejtësisht, i shkoj me nga përkejtë si duket. Edhe tha ky, tha pse ka pozitë dhe ka njerën, sa në përkom, masa mund menoj robin këshu, po themun. Vje dhe i shkel tjerë, thot, edhe nuk e ru hakun e tjerë. Wallahi, tha, pasha Allah, më thot, nuk ja bëj halal, dhe meri copë letër edhe shkru. Jebë në ha, filet i riba. Po ti thot që i ha shpënet kën njerëzë. Subhanallah. Ishte mërziti e sipër. Ose thot, ndaloj, thot, punëtorët e tuj, thot, që të bëjnë domë, mu thot, ke parcela ime, thot, ose vallaj, thot, do kemi qështje, thot, midis me jetë, midis teje, e kemi qështje në hapë. Që nëmë kupta, këtë bërë, botën tjetër, gjithë. Kër i vjen letra Muawijes, Muawija ibn Abi Sufjan, e shef, i thot, birit vetë shife, thot, që në ka sjela Abdullah ibn Zubejrit, si me në, thot. Thot, o babë, thot, sugjeroj, thot, si që janë të rritë, që janë të hedhur. Sugjeroj, thot, ushtri, thot, gati, thot, kush u bo kydo që të flasin, të i këshuhet, të i këshuhet, të i këshuhet, të nga bo neve, thot, si ku kush me qenë. Ma e thot të mirë, thot, ma e thot i qikë, thot, mërzimje, thot, se ka dhe i formë tjetër. Një takë thuj letër në mramqë. Edhe,
ishku nga Muawija ibn Abi Sufjan thot, dërgon thot tek djali i shtëpis profetike, pra se ky bite, do më thonë bite i afërt me gratë e profetit alayhis salam. Të djali i shtëpis profetike. Thot, vallahi thot, nësë ajo që është midis meje, e midis teje, mas i jemë selamu alikum, rahmatullahi wa barakatuh. Vallahi thot, nësë ajo që është midis meje, edhe midis teje, që është i dynjaje, thot, o vlaji im, thot, e kemi shumë kolaj. Me të arë, thot, letra ime, mere parcelën time, thot, bashkangjite, thot, me tatën, thot, edhe punëtor të mi, thot, konsiderojnë që të gjithë tujë, thot, këne e tukje. Kishtë edhe i formë me që ushtri. Po fistikria, po burëria, po vlazëria, po islami, po dashuria për një një tjetër. Kër e pahi një zuveri për të njetër që priste së dektetën e i përgjigje me i gjët, vallaj, vlezër, da që besojnë i ka fillu me qajtë, dhe i ka kërku falje, a ba Allah, pa i më thotë. Sepse këshu duhet me qenë muslimanët që janë pra, që janë vlezër e njëri tjetërit. Në momentin që njeriu duhet me dash dikë, duhet me pas dikë për vëlla, ose duhet me afru dikë dhe me duhet me largu dikë, njerëzit u lë shumë, dikush deshi kët, dikush deshi tjetër, dikush deshi tjetër, kurse feja islame neve, na e zbriti dhe na përcaktoi dashurinë e kufizoi, tha inna al-mu'minuna ikhwa, me të vërtetë besimtarët janë vëllezër dhe si vëllezër duhet jenë gjithmonë. E profeti alayhi salatu wassalam siç ishte në xhami duke mbajt hutbe, që më tregu se sa rëndësishme është dashuria, siç ishte në xhami duke mbajt hutbe, i çohet një arabi, një beduin në xhami, i thot profetit sa çka ke thot? I thot o i dërguar i Allahut, kur do të bëhet dita e gjykimit? Kur do të bëhet kiameti? Aty në mesjidhë siç ishte xhami plot. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, madha abdet laha, çka i ke përgatitur? Thot, vallaj, i thot, o i dërgu me Allahut, unë thot, nuk kam përgatit, thot, shumë përgatit. Por, thot, e du Allah, unë e du profetin, alayhi salatu wassalam. I du shumë, thot, me gjithë shpirt, me gjithë zemër. Atëherë, profetit sallallahu alayhi wasallam, i thot, el mërë më amen e hadve, robit do tjetë me atë që i do zemër. Vallaj, i du, a i do zemër ajo dhe besimtar, a i do zemër ajo dhe Allah, a i do zemër ajo dhe profetin, alayhi salatu wassalam, qofë se i do atëherë, dije se do t'jesh pra, me ato që të do zemra ty edhe në ditëm që do dalim për para Allahut Gjeleshani. Hasan al-Basri thot, vallaj, thot, dashuria, thot, është e përcaktuar me islam shumë bukur. Kur nuk mund të rrejt muslimani, thot, pa edhe jo me e të pru, sepse njerëzit, thot, unizëm, thot, me e dash isajnë të mirin e mërjemës, e dashuria e te për te, thot, e te i kaloj cakun edhe i futin gjehenem. E futin gjehenem, ata që besoi se Isai i mirë i mërimës është Zoti ose është biri i Zotit, ndërkohë që ai ishte Abdullahi wa Rasuluhu, profeti i Allahut dhe robi i tij. Ndërsa Imam Ghazaliu tregon nga Abdullah ibn Umeri, thot Abdullah ibn Umeri thot, vallahi thot, sikur gjithë pasurinë time ta jap rrugt Allahut. Gjithë pasurinë time në rrugt Allahut. Sikur thot, un thot ta agjëroj çdo ditë për jetën time, e sikur të falem çdo natë jetën time. Pastaj thot, dalë për para Allahu Gjeleshanu, e nuk kam dash besimtarët e mirë, edhe kam urry, thot, besimtarët e mirë, pra, edhe kam dash njerëzit e këqij, vallahi, thot, kam frikë, thot, se të gjithë veprat e tjera, thot, nuk më ngrejnë, thot, mu me fut në xhenet, po do të më hudhë Allahu për fytyrë dhe për surati, në xhenem Zotin e rujt. Pra ndaj, profeti alayhi salatu wassalam thot, men e habbe lillah, wa abghada lillah, wa ata lillah, wa mena a lillah, faqad istakmal al-iman. Hadithin pra e vërtet që e ka përmend Imam Abu Daudi thotë, ai i cili don për Allah, ai i cili urren për Allah, ai i cili jep për Allah, edhe ndalon pra nuk jep për Allahun Xhelaluhu, pra atë që ka dashur Allahu Xhelaluhu, ky thotë ka plotësuar besimin. Shumë njerëz që ta mbyllin me lejen e Allahut Xhelaluhu sot, shumë njerëz pretendojnë, ne i duam muslimanët, ne e duam Allahun, ne e duam profetin alayhi salatu wassalam. Pretendimi është diçka tjetër edhe veprat janë diçka tjetër, se robi duhet të ketë argumente. Unë do t'ju sjell juve vetëm disa shembuj të thjeshtë, pra se si dietarët e Islamit kur
Kur themi neve e kanë dashur Allahun xhaleshan, i kanë dhënë disa shenjë, i kanë dhënë disa fakte. Ibrahim ibn Adham. Se dashuria shihet edhe në gjonat e vogla. Ti thua du vllai musliman, du. Po mirë në rregull, do vllai musliman, po subhanallahu ti akoma nuk jep selam, ti akoma si jep dorën, ti nuk jep i buzqesh, ti kur ka javë me nimo, po çfarë dashurie ke ti? Ti ai kur ka mundësi pra që ti ti bësh mirë, ti nuk i bën mirë. Atëherë du vllai musliman. Po çfarë do vllai musliman? Ibrahim ibn Adham ishte i ditë duke hecë në pazar. Edhe shef në pazar kishte ra një fletush në cilën përmend ndej emri i Allahut. Ishte shkruajtur emri i Allahut dhe kishte ra në tokë. Ora ai që ka Allahun të madh në zemër, nuk ta shoh emrin e Allahut në tokë ashtu do ta lej. Ose ta shkemi një emër kohë më të vazhdoi. Subhanallahu, e mori emrin e Allahut. E mori në tokë siç ishte fletur, e mori e pastroi. Edhe tha, subhanallahu, o Zoti im, tha, o Zoti im, që të vit dita, thot, edhe emër jot, thot, përryet në tokë, kështu, thot, vallaj, thot, se kam menua Allah, e mori, thot, e pastroj, edhe e futi aty dy diku duke rujt. Në ndër, si shtregohet, ka pa. Dikë që i thote, o Ibrahim, ti thot, e madhërove emrin Allahu, dhe Allahu ka për ta ngrit emrin tat. E ju e dini, kush është Ibrahim, ibn Adham. Sepse robi, atë që pretendon, e shfaq me shenjë, edhe i jep dashurinë që ka për Allahun, edhe për profetin, edhe për besimtarët me shenjë, e Allahu xhaleshanu ka për ta nderuar këtë jetë edhe në jetën tjetër. Sa'id ibn al-Musayyib ishte smur. Atëherë e pyesin për diçka nga hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, siç ishte smur, nuk përgjigjet. E pyesin prap, i thonë më ngrini pak thonë. I thonë po je smur, ishte shtrit. Thot më ngrini pak, thot nuk ka problem se më smun, deri sa e ullën, si që ishte shtëpi e ullën, edhe atëherë filloj duke të regu hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, si respekt për fjallën ati njeri ju të madhë, që është ndërkumi Allahu sallallahu alayhi wassalam. Ndërsa, imam Maliku, si që të regohet, ishte i ditë duke marrë të mësim, si që po marrë mësim. E duke të regu hadithin e profetit alayhi salatu wassalam, e picko akrepi. E pickoj akrepi dhe vazhdoj, derisa të mbaroj hadithin, derisa filloj pra duke u bëj gjendja kritike. I thonë, subhanallah, pse nuk me lovë? Allahu Ekber, thonë, si e thot, i copa akrepi, thonë, të mnalojnë, më thotë, vazhdoj hadithin e profetit alayhi salatu wassalam. Po nuk është për gjynof, nuk është harom me elon hadithin e profetit alayhi salatu wassalam. Nuk është gjynof aq më tepër kur pickoj akrepi, po të rego madhështi edhe dashurin që kanë pasur për Allahun xhaleshanu dhe për profetin alayhi salatu wassalam. Ka mundësi që t'i jepen prova për dashurinë që ka muslimani për muslimanin. Kjo është gjëja më e mirë. Vallahi ka për të pa Allahu, ka për të nderuar Allahu xhaleshanu, qofse neve do ta duam njëri tjetrin si vëllezër. E me dashurinë që kemi për njëri tjetrin, mos u çuditni që ditën që do dalim përpara Allahu xhaleshanu, mundet që edhe me fituar xhenetin. Mundet që edhe me fituar xhenetin. Sa ditë Allahu xhaleshanu do thotë "Ejnel mutahabbuna bi jalali", siç thot profeti alayhi salatu wassalam, ku janë ato të cilët janë dashur vetëm për hatër të Allahut. Vetëm për hatër të Allahut xhaleshanu. Pra si jo tjetër. Imagjinoni, janë profetët, janë shahidët, janë njerëzit e mëdhej, në ditë janë dietarët, janë njerëz të devotshëm, po prince ka edhe një grup që i veçon Allahu xhaleshanu, ato që janë dashur vetëm për hatër të Allahut. Pa asnjë interes tjetër. Edhe dashurinë për hir të Allahut i kanë qëndruar tamam me pastërti siç duhet, pa i hyrë në hak njëri tjetrit, ose aty ku kanë hyrë në hak e kanë bërë Allahu kanë toleruar njëri tjetrit, atëherë e janë edhe futur në xhenet, do t'i japë Allahu gratë që edhe vetë profetët do t'i shohin pra, do t'i shohin me admirim të madh. Elus Allahu xhaleshanu që neve na falin, na mëshiron. Elus Allahu xhaleshanu që neve na shtoj dashurinë për njëri tjetrin, ne na bëj për vepër të mirëve. E ditën që do dalim para ti të jemi çmëtuar më Zot. Amin. O sallallahu ala sayyidina Muhammad. Zoti ju nderoftë dhe Zoti ju shpërblet me gjithë mirat në këtë jetë dhe në jetën tjetër.